Lajmin e sa pa ardhur, pra lajmi i fundit, Ministri i Punve të Brendshme Gjelal Sveçla ka publikuar pamje të nënkryetarit të listës serbe Milan Radojčić të uniformuar dhe i armatosur në manastirin e Banjskës. Sipas Sveçlës, kryekrimineli dhe nënkryetari i listës serbe Radojčić ka qenë udhëheqës i këtij grupi terrorist dhe i sulmit ku mbeti vrar policia Frimpunjaku. Ai shtoi se kjo është edhe një dëshmi tjetër mbi veprimtarinë e tij terroriste ndaj Republikës së Kosovës. Ministri i Brendshëm shkruajti se harta e sulmit terrorist po qartësohet çdo ditë. Aleksandar Vučić përmes listës serbe dhe këta përmes nënkryetarit të tyre Radojčić kanë ndërmarrë veprime terroriste kundër rendit juridik dhe kushtetues të Republikës së Kosovës duke tentuar të destabilizojnë Republikën. Kujtojmë se Milan Radojčić, që është nënkryetari i listës serbe, dyshohet se ka mbetur i plagosur gjatë ditës së diel në banjën të Zveçanit, ndërkohë që i njëjti besohet se po trajtohet në një spital ushtarak në Beograd.